Do të shkojmë ke skuadra e Almës tani, do të shkojmë me një super, super këngë. Vdesin në këto momente shumica e shqiptarve e kudo që ndodhen për Demi Lovaton, apo jo Alma, dhe vajza jote është e këputur mas këngëve të saj. Dhe Alma, bashkë me Frosinën, ka vendosur të sjell një këngë që quhet Stone Cold Sonte në The Voice. Edhe njëherë për Frosinën! Në Voice kam fituar një gjë shumë të vlefshme, kam fituar vetë besimin dhe sigurinë, gjë që në të ardhmen do të më shërbejë shumë në rrugën që kam nisur. Më e vogla e grupit tim, Frozina, është jashtëzakonisht e vogël, por percepton këngët në mënyrë tepër profesionale. Frozina duket sikur ka kalu një jetë të gjatë në skenë. Është jashtëzakonshme dhe unë e kam shumë gjan. Stone, cold, stone. Mos ki frik prej aty nve notave, por stone, cold, stone, cold. Afro te mikrofoni, që ta kesh afër. Pasaj, kur e ke një oktavë më sipër, nuk është probleme. A? Sepse ti e bën atë, sepse e zëj, kogja i lartë. Jemi në një fazë ku nuk mund të thuash se je shumë e sigurt nëse do të kalosh apo jo, pasi që konkurenca sa vjen dhe rritet, dhe po aqë sa jam e mirën, janë edhe dy vajzat e grupit tim. Por me këngën që kam, do mundohem që t'jap një performancë sa më të mirë dhe t'luftoj deri në fund. Ti kujdes, mos ma zbardhat notën sipër, kur je duke e këndu. Për mua është jashtëzakonisht e vështirë, sepse duke kalu në të gjitha këto faza, e kam të vështirë, sidomos në netët live, se kje do e mbaj, kje do e largoj, dhe kjo për mua do t'jetë shumë e dhimshme. Yeah.
Kjo ishte Frosina në këtë kështjelën kështu. Po nisim me Gencin, ose më sakt me Sidritin. Pasaj do të marrë edhe një batutë të Gencit, se e pashë ishte shumë i përqendruar. Sid. Në fakt, Frosina është në ato vokalet që surprizon sidomos marrën emocionalet saj. Ka shpërfaq tjetër gjë rallën e kaluar dhe komplet diametralisht tjetër gjë këtë javë. Një material me një peshë shumë të madhe emocionale, që kjo vajzë gjithë dramaticitetin e shpalos, e shoqëruar vetëm nga një piano. Dhe më pëlqen shumë sidomos ai pasazhi e kalimit që bën, sepse e bën, domethënë, komplet si originali, kthen atë notën lart, justifikon çdo gjë notat poshtë. Bravo Frosina. Të mendosh që është vetëm 16 vjeç, Genci. Vlerë shtuar. Dy senet shpejta, nuk e kom di që ka kaq shumë shtrimje të madhe edhe që mundet me kontrolu në altësi tashmir. Bravo. Nështëta, nota e poshtme, nota e maj e ullët nuk i dite, nështëta ka qenë mirë me shiku me angrit një gjustoni, por nështëta pastajt në altat nuk ishin me ndodhë. Si dhe qoftë, i vetmi sen që pata, ishte ajo nota e ullët, për ndryshe ke, si shta sidi, shumë emocionale, si performantë. Kam përshyve që më tepre e përshpëriste vetë. Kam përshyve ne. Mund t'ingloj si... Sepse është ftohtë, ëh? Stë në, vetëm. Okej, marrim komentin e Albës. Bashkëngëllore totalisht. Po, sepse fjala stone cold nuk mund të bërtitet, se është aq e ftohtë sa s'del azëri. Jo, jo me bërtit, po thjesht nuk mund të thotë se nuk ka notën ashtu. E mbështetur në atë. Në fakt, duke qenë kënga që është aq shumë e shtrirë, tani një z si Frosina nuk mund ta ketë me 16 vjet një shtrirje kaq të madhe, sepse i duhet edhe pjekuri vokale, sepse Frosina është e trajtuar në soprano, dhe normal që soprano është sukses shumë i madh me kapat notë të cilën e kap një mezzo ose një alto. Po mund pëlqen, sepse është shumë e pjekun në skenë momentin që këndon. Zemër, të kam shumë gjanë. Frosina është vajza më e klikuar në internet nga ky edicion The Voice. Shohim nëse kjo performancë me Stone Cold do të vazhdoj ta mbaj atë më të klikuar edhe për javën që vjen.